Bujar Plana largohet nga Kosova dhe do të jetë risia Silvinjos në kombëtaren shqiptare. 24 vjeçari lindur në Mitrovic ka luajtur 3 herë për përfaqësuesen U21 të Kosovës dhe FIFA i ka dhënë lejen për këtë ndryshim pasi ai nuk ka marrë pjesë në ndonjë ndeshje zyrtare me ekipin e parë të Kosovës. Mbrojtësi më herët ka luajtur në Superligën e Kosovës të skuadrat Trepça 89, Ferronikeli 74 dhe Prishtina, para se në vitin 2023 të kalonte Slaven Belupo në Kroaci, më pas u transferua te Lechia Gdansk në Poloni, ku luan për një vit e gjysmë. Këtë sezon në Superligën polake, Plana është aktivizuar në 11 ndeshje për 794 minuta në total. Rikujtojmë që futbollisti ka si menaxher ish-lojtarin e kombëtares Eros Grezda. FIFA ka zyrtarizuar afrimin e Bujar Planës në kombëtaren shqiptare të futbollit. Mbrojtësi 24 vjeçari, i cili deri më tani ka luajtur 3 herë për përfaqësuesen U21 të Kosovës, ka vendosur të bashkohet me kuqezind. FIFA i ka dhënë lejen për këtë ndryshim pasi Plana nuk ka marrë pjesë në ndonjë ndeshje zyrtare me ekipin e parë të Kosovës. Tashmë Silvinjo i ka dërguar ftesë mbrojtësit që luan në qendër dhe në krahun e djathtë të fushës. Këtë sezon në Superligën polake, Plana ka luajtur 11 ndeshje për 794 minuta në total, duket se ai nuk do të jetë risia vetëm e trajnerit brazilian, pasi te Shqipëria pritet të afrohet në mbrojtësi i majtja e Eku të Athinës, Stavros Pilios. Më 26 mars në Varshavë do të luhet sfida e play-offit për Kupën e Botës 2026 mes Polonisë dhe Shqipërisë. Sfida teke vendoset për ekipin që do të kalojë në finalen e play-offit për një bilet në grupet e botrorit që do të zhvillohen këtë verë nga 11 qershori deri më 19 korrik në SBA, Meksik dhe Kanada. Javën e ardhshme Silvinjo pritet të publikojë listën me emrat e futbollistëve të grumbulluar për fazën play-off. Shqipëria do të luajë në fundin e muajit një nga ndeshjet më të rëndësishme në histori. Kuqezin do të përballen me Poloninë në play-offin e Kupës së Botës dhe në rast të një fitoreje, Kuqezin do të kenë një tjetër përballje të madhe, këtë herë në finale kundër fituesit të çiftit Ukrainë-Suedi. Përgatitjet për këto sfida kanë nisur prej javësh nga stafi teknik dhe FSHF-ja, të cilët i pret jo vetëm një rrugtim i vështirë, por edhe një vështirësi e madhe në organizim, duke ditur faktin se të dyja ndeshjet luhen në transfert dhe për më tepër ndeshja e dytë ende nuk dihet se ku do të luhet. Nëse Suedia do të jetë rivali ynë, atëherë përballja do të jetë në Stockholm ose në të kundërt, do të përballemi me Ukrainën në Spanjë, për shkak se ukrainasit nuk luajnë në shtëpi si pasojë e luftës me Rusinë. Për këto sfida pritet që të ketë risi në listën e Silvinjos dhe Panorama Sport ka mësuar se mbrojtësit Stavro Pilo dhe Bujar Plana janë shumë pranë Shqipërisë, teksa konfirmimi i tyre pritet të bëhet ditët në vijim, ndërkohë që edhe dekreti nga presidenti për pajisjen e tyre me pasaport pritet të bëhet së shpejti. Si Stavropilo, ashtu edhe Bujar Plana do të ishin një armë më shumë për skuadrën tonë në sfidat e këtij muaji. Pilo aktivizohet titular në kampionatin grek me AEK-un, duke qenë dhe një nga më të dalluarit në skuadër. Pilo ka shprehur dëshirën e tij për të luajtur me Shqipërinë, duke qenë nga Finiqi Delvinës dhe që prej shumë vitesh jeton në Greqi, ku edhe është rritur si futbollist. Pilo ka ndryshuar mbiemrin në Greqi dhe njihet si Stavropilios, megjithatë, kjo nuk e ka penguar që të bëhet gati për të veshur fanellën kuqezi. Nga ana tjetër, Plana ka luajtur me Kosovën U19 dhe atë U21, teksa aktivizohet në kampionatin polak me Legia Gdansk dhe është një nga më të dalluarit. Të dy lojtarët janë në pritje të pasaportave kuqezi dhe në këtë mënyrë nuk do të ketë më asnjë pengesë për të veshur fanellën e Shqipërisë. Pilo luan si mbrojtës i majt, ndërkohë që Plana është qendër mbrojtës dhe mbrojtës i djathtë. Shqipëria do të luajë ndeshjen e parë në datën 26 mars dhe pak ditë para këtij takimi Silvinjo do të publikojë listën me lojtarët e grumbulluar për këto dy sfida. Të premten e datës 20 mars ose të shtunën më 21 mars do të publikohet lista me futbollistët e grumbulluar, ndërkohë që zyrtarisht grumbullimi do të nisë ditën e hënë kur dhe do të zhvillohet seanca e parë stërvitore. Skuadra e drejtuar nga Silvinjo do të zbresë në fushë për herë të parë në shtëpinë e futbollit në datën 23 dhe me shumë gjasa skuadra do të ketë edhe mungesa, duke qenë se në fundjavë lojtarët do të kenë ndeshje me klubet e tyre.
Udhëtimi drejt Shqipërisë gjithmonë varet nga orari i ndeshjeve, si edhe orari i fluturimit se kur mund të mbërrinë në Tiranë për të nisur përgatitjet. Thuajse të gjitha seancat stërvitore kombëtaria do të kryejnë në Tiranë me përjashtim të stërvitjes së fundit, e cila do të zhvillohet në qytetin e Varshavës. Kuqezin do të fluturojnë me charter një ditë para në drejtim të Varshavës, ku edhe do të zhvillojnë seancën e fundit stërvitore para këtij takimi të rëndësishëm. Njëkohësisht me Shqipërinë do të luhet dhe ndeshja tjetër, ajo mes Ukrainës dhe Suedisë, ku edhe do të përcaktohet rivali i ynë. Nëse Shqipëria fiton ndaj Polonisë në datën 31 mars, do të ketë një ndeshje të madhe nga ku do të përcaktohet te ekipi që do të shkojë në botror. Në të kundërt, Kuqezin do të luajë një ndeshje miqësore kundër humbësit të çiftit Ukrainë-Suedi. Ashtu si finalja dhe miqësoria ka një situatë të ndërlikuar organizimi, duke qenë se ditët janë të numëruara dhe në harkun kohor të pakorëve duhet të rezervohet hoteli ku do të qëndrohet kombëtarja apo dhe orari i fluturimeve, duke qenë se Shqipëria do të ketë në dispozicion një charter për këtë rrugtim. Shpresat janë që ndeshja e dytë të jetë zyrtare për Kuqezint, në mënyrë që të kemi shansin që për herë të parë në histori të luajmë në Kupën e Botës, pasi rrugtimi në fazën e grupeve natyrisht që ka qenë fantastik, ku Shqipëria u rendit në vendin e dytë pas Anglisë, duke lënë pas vetes Serbinë. Të dyja ndeshjet do të luhen në orën 20:45 në datat 26 dhe 31 mars. Shqipëria në ndeshjen e parë ishte në transfert si skuadër jo favorite, ndërsa për ndeshjen e dytë u hodh short i lirë dhe Kuqezinjt ishin të pafat, pasi u detyruan që sërish të luanin jashtë.